duhet të kuptojnë që në rast se do ishin pak më të kujdesshëm dhe pak më të vëmendshëm, siç vetë grupet të cilat kanë patur pasoja në njerëz kanë hetuar, do jetonin, do zbulonin dhe do pengonin zinxhirin e shumë ngjarjeve të tjera. Përmendni një detaj, zoti Ferati, një nga anëtarët e grupit shkoni kërkon jashtë shtetit një kapoje tjetër të një bande tjetër, llogari ose shpjegime për hetimet. Këto tregon që organet lisbatuese shqiptare janë larg të hetuarit dhe të parandalimit të ngjarjeve. Po të lexosh me vëmendje të gjitha transkriptet, aty shikon dhe dinamikën që duhet ketë një hetim për ngjarjen që duhet bëj një përgjigjeri ku ka ndodhur ngjarja. Duhet pyetur persona, duhet pyetur konflikti, duhet zgjidhur nëpërmjet përgjimit. Dhe të gjitha këto në rastin 2020-ën do ishin bërë hetime serioze, nuk do kishim këto pasoja. Në anë 2021-shin do ishin parandaluar dhe shumë tepër krime dhe në përfundim që mos shkojmë ke disa të penduar. Marrim 3 të penduar nga një band, 3 të penduar nga një band tjetër, ndërkohë që bandat kanë mbaruar punë me njëra tjetrën, kanë larë hesabet dhe ti tash vetëm do duhet të mbledhësh numrin e viktimave. Kjo ka ndodhur për këtë arsye që shpjegova. Hetimi ka qenë i mangët sepse është blerë prokuroria. Hetimi ka qenë i mangët se është blerë gjykata. Hetimi ka qenë i mangët se policia nuk ka qenë në vullnetin e duhur për arsye politike. Të gjitha këto kanë sjellë një situatë që krimi i organizuar ka minimalisht 6 vite që vetëm po fryhet, vetëm po fryhet. Kam vetëm një gjë, nuk po e godet. E kemi lënë aq sa në transkriptet del që këta do t'i vinin eksploziv komisariat. Pra, kam vetë ajo që bëjmë me klasifikimin në universitet, ta e kthejnë nga një organizatë terroriste në organizatë narko, organizatë kriminale në organizatë narko-terroriste. Pra më ngjan me Escobarin, që po i vinte bombat parlamentit. Prandaj më kujtua rasti i Escobarit, pra dhe i Kolumbisë. Për ekonomi i kohë, unë dhe flasë pak me gjithë kolegët morën fjallën nga tre herë. Mirë, se pas reklamave dhe të alë jo, s'ka problem, nuk kam pas reklamave. Unë jam personi që kam drejtuar policinë e Elbasanit dy herë. Njerë në vitin e mbrapsh 96-97 dhe njerë në vitin 2007. Pa dyshim, Elbasani ka pas njëndër policit më të mirat Shqipërisë. Ashtë e vërtet. Edhe unë i përgëzoj të gjitha ta punojës të ndershëm me integritet që kanë garantuar rendin dhe sigurin publike në rajonën e Elbasanit, në Peqin, në zonën e Cerritut dhe në Librasht. Është për të abitur vitet e fundit, nuk po them as 10, 12, as 11, as 9. Po them edhe 13, fusim edhe periudhën time që, a kupton, që mos të thomi, mos të rajmë kararorin e të bami, ta vem autobuzin me frontë. Është fatkesie me madhe që rendi dhe siguria publike në Elbasan është marrë peng, po së është marrë peng nga grupet kriminale. Po nga kush? Nga politika vendore dhe qëndrore. Nëse ka patur një mbrojtje, krimi dhe kriminaliteti ka patur në rajonin e Elbasanit. Dhe e tha, daj edhe i bëra një pyetje prokurorit jo pa qëllim. Grupet kriminale në Elbasan, vetëm që kanë hangër njëri tjetrin, shteti nuk i ka ndërshkuar asnjëherë. S'ka ndërhyrë asnjëherë? Fare. Ose shumë rallë. Ose kur kanë mbetur klasë, si që ngelin klasë, dhëndri i shkrye bashkjaku të ndjerit, që vrau shokun e vetë atje duke pirë birë. Këto pastaj janë të rëndomta. Grupet kriminale janë favorizuar, janë bështetur. Nga politika vendore dhe sidomos në Elbasan. Si ka mundësi një grup kriminal, që s'kanë qenë askushin. Ka një gjë, më falë, që do të ndërpres. Elbasani këtë vitë s'ka asë një vrasja. Prit një sekundë. Kanë baruar punë këtë shumë. Kanë baruar analizën. Kanë baruar analizën. Do dalë aty të kësi. Kanë baruar me shifrë. Se shifrë të raportuara. Kanë baruar punë dhe s'kanë bedur. Ta vetëm të mbaroj. Ama mos harrojmë se një grupë personash që s'kanë qenë kërkushi, që s'ju ka thanë askush puna marë, sot zotrojnë ekonominë të pa fundme. Sot transportojnë, shesin, trektojnë dhjetra, qindra kilogram tonë në thujtësat dush. Sot investojnë në Shqipëri në fushën e ndërtimit, pasërojnë para. Blenë media, paguajnë dherin 120.000 euro për një reklamë. Kronik, jo rekna. Po kronik, që atë dush që e të, po unë se unë nuk... Sëpesoj ka televizion që ndjerë organizatë... Po pritën një minutë. Dhe, quditërisht, të mbrojtur,
dhe kur folëm për drejtsinë dhe për ato grupet që kanë bërë vetingun, po. Ne s'ndalem në pjesën. Jo, do t'i lexojmë pak më vonë, se do t'i lexojë tjetër kushte, ne s'u bëjmë asgjë dot. Do të bindemi që se çfarë masakre është bërë me drejtsinë, sa prokurorët dhe gjyqtarët të ndeshëm kanë ikur, që të mos jenë, të jenë ata që kanë diktuar këto lloj grupe kriminale. Nëpërmjet X-it, Y-lonit, pushtetit vendor, pushtetit gjendror, deputetit, ministrit tjetrit. Dhe çuditërisht, po t'i kthehemi mbrapa, ndoshta reforma ndrejtësi mbi 70% është bërë e gabuar, e diktuar nga grupet kriminale dhe politikantë e lidhur me krimin. Këtë tha dhe Karel Muço, por po të vërtetohet, po të vërtetohet. Po është vërtetuar dhe unë do t'jap një me atë kutin e vetingut, është e vërtetuar. Shiko, do të tregoj vetëm diçka. Me kutin që ka pas vetingu është provuar. Ela diçka. Do të tregoj që antarë të grupit të vetingut ish pedagog, janë në përgjim, edhe për sa para kanë marrë kur kanë qenë pedagog. Të juridik. Po, do dalin të spaku, mos o mërzit. Një e dyta, kote fundit, komisionerët, për gjuar. Komisionerët. Po pra, dhe ja të regoj, edhe pa ta sërë mirë dhe me emra dhe të ja të regoj. Dhe ajo që ka është tjetër, që atë tjetër, 5 vitet e fundit është vërtetuar që me 10 prokuror gjykatës nga të vetinguarit edhe në SPAK dhe drejtor policie përdorin telegramin me numra të huaj, jo me numra shqiptar. Pa. Dhe në këto biseda... Pra kanë gjetur një zgjidhje që nuk përdorin telefonin e tyre. Kanë gjetur një zgjidhje që kanë vrarë vetën. Kanë zgjidhur... Ja kanë bërë vetës, ja kanë futur vetës. Në kanunin e Lekë Gugagjini thotë kush vret vetën, s'ka kujtja lip gjakun. Por a do kemi durim ne, a së thotë këshu? Jo, kështu thotë, po, përfundojë, prinsip. A do kemi durim qëfar? A do kemi durim ne, dhe a do e tregoj vetën spaku për të hedhur dritë mbi këto realisht ashtu si që është i pasionuar për të mbajtur prapa hekurave njërës të rëndomt në të botës krimit, për politikanët dhe krerët e grupeve kriminale Shqipëri. Po së ndodhi kjo, reforma... Mirë, Sep, kemi ko të bërë analizën e reformë, po këture dhe akord me Karamuçon, ti. Njësësi, shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e dytë me ngjarjet të tjera edhe me zhvillimet që vinë nga spaku, për cilën folëm deri tani. Reklama.